Jemi sërish në Breaking, kam kënaqësinë të kem në studio për të zhvilluar një bisedë analistin e njohur Arben Meçe. Përshëndetje, mirë se vini në Breaking. Gjithashtu në një lidhje direkte do të jetë me ne Poli Hoxha, gazetar. Përshëndetje, mirë se vjen Poli. Përshëndetje. Do doja ta nisim diskutimin e sotëm pikërisht në lidhje me vendimin që pritet të marrë KQZ për zgjedhjet e Imaras. Ka patur një ankimim nga ana e opozitës, është mbledhur KQZ, zgjedhjet në Imar, opozita kërkoi shpalljen e pavlefshme të tyre, por në një kohë që duket se opozita e ka lënë disi në hije dhe nuk po diskuton më për zgjedhje, është pikërisht KQZ-ja që mblidhet për të marrë një vendim. Atëherë jemi në kuadër të një procedure tashmë të dalë boje në kuptimin e periudës 30 vjeçare të proceseve postzgjedhore. Të gjitha proceset postzgjedhore pa përjashtim janë kontestuar nga humbësi. Është një procedurë cilën jemi mësuar do të ndjekim në mënyrë rutinore dhe në mënyrë procedurale. Dhe procedura kërkojnë që palët cilët ankojnë i drejtohen këti organi, i cili është organi fundori cili vendos mbi protokollin e zgjedhjeve. Dali nga kjo rutinë dhe futemi çfarë arsye ka nxjerr opozita për të kërkuar pavlefshmërinë e zgjedhjeve. Së pari, një nga arsyet që ka nxjerr opozita për pavlefshmërinë e zgjedhjeve është fakti që nuk u lejua një sasi e madhe votuesish. Në plan akademik diku tek 6000 persona të shkonin në kutitë e votimit sepse ju kishte skaduar karta e identitetit. Tani së pari duhet të themi që karta e identitetit nuk është vetëm dokument me të cilin duhet të paraqitesh në votim. Është edhe pasaporta. Dhe fakti që flitet për individ të cilët në mënyrë masive pra flitet për 6000 veta. Nuk posedojnë asnjë tjetër, do të thotë që flitet për njerëz të cilët nuk zhvillojnë aktivitet dhe jetë në Shqipëri. Pse? Sepse pa këto dokumenta është e pamundur që shteti të shërbejë në të gjithë protokollin e vet. Pra, janë individ të cilët nuk gjendën në Shqipëri. Së dyti, ligji është ligj. Nëse ne në veprimet që bëjmë, në ankimimet që bëjmë, do të mbështetemi në shkeljet e një procedurë ligjore, atëherë me të drejtë ky është një motiv ligjor për t'u ankimuar dhe është një bazë mbi cilën ti vërtet mund të ngresh çfarë do të bëjë sepse shkel ligjin në fundit. Por ligji nuk e shkel, sepse ligji në mënyrë taksative cilëson që personat të cilët nuk posedojnë këto dokumenta i hiqet e drejta për të votuar. Së treti, në qoftë se ky është fenomen dhe dije zyrtarisht që personat që do të votojnë në këtë zonë përgjithsisht janë persona të cilët ndodhen jashtë shtetit, sepse është një zonë me emigracion të jashtëzakonshëm dhe kjo nuk i përket vetëm zonës ose bashkisë të Imarës, por i përket edhe zonës Lumit Vlorës. Pra, e njëjti fenomen si në Imar dhe Lumin Vlorës, e njëjti fenomen si në Imar edhe në zonën e Lukovës. Atëherë, partitë të cilat ishin më të interesuara për të rrequr kontingjentet të cilat jetonin jashtë shtetit, por që ishin votues të rregullt të përkatësisë, përkatëse, do të bëndin jetë në vetë, do të zhvillon aktivitet në vetë, do të nëzisnin njerëzit që të pajizëshin me një gjithë tjilë. Dhe qëtëtërishë, kur kjo fakt u bë fakt, pra kur gjithë gjithë kështë përfunduar, dhe kur u paj që ishin pra këtu humbjes, u ngrit kjo pretendim. E katra pasaj që i vevullin zhëgjëja është, nuk e drejt të thuash, që në një ambjent ku ka votuar diku dhe 37% e votuzve. Dhe në këta 37% votimi ishte plebishitar përsa i përket të thuash që 6000 persona ishin votuz të ti të tu të privuar. Në mënyrë probabile, vota ndahet edhe të këta 6000-shit. Kështu që mostra... Këtë gjithë përsëpozot që do votonin kandidatin e... Po, pra, tani, mostra ishin ata që ishin prezent atje, sepse nuk kemi një dalim cilisor qoftë etnik, qoftë politik, të personave cilët undaluan. Undaluan në mënyrë ekskluzive të qartë të pasë rëzbatim të ligjit në mënyrë jo përjashtimore, të gjithë për përjashtim... Gjithës, pretendimet janë të tjera, sepse në pak nga ana e opozitës u tha që ata që tashmë dihet që votojnë për partinë socialiste, janë pajisur me karta identiteti në një kohë rekord. Gjë që nuk kanë ndodhur e ata votues që konsiderohen si të djathë. E pesta.
Në qovë se ti si opozit, në grek të pretendim tani, unë do të them që një muaj për para se të shpallet gjithë, por para diku nga 2-3 koriku, Ministri Brëndshëm i Shqipërisë ka dalë dhe ka transmituar në opinion publik dy çështje. Së pari, faktin që ligji nuk do të lejojë këta njerëz të votojnë dhe këta duhet shkojnë tek pikat për të pajisur, dhe së dyti që shumë e rëndësishme, procedurat e dhënjes kartës identitetit kanë ndryshuar në mënyrë drastike. Nuk jemi më në procedurat e një afati, një avorës e 10 ditor, por si pas deklarimit të Ministrit të Brëndshëm të Republikës Shqipërisë dhe si pas faktit, leja në këto raste jepej për 2 ditë, çka do të thotë? Dhe ekziston dhe nuk ekziston absolutisht vërtetësia, ja të them këtë, e pretendimit të opozitës që njëra palë është pajisur dhe pala tjetër nuk është pajisur, sepse nuk ekziston deri më sot asnjë provë dhe asnjë precedent ku një votues i opozitës ka vajtur dhe nuk është pajisur. Poli, do doja një opinion tëndin, të lutem. Unë s'dua të merrem me teknikalitetet, se nga minuta në minutë është kasi ai që do... Do e përcaktoj, po, pa tjetë, do jap një vendim. Dhe të themi çfarë të duam neve, do të të mbrojmë çfarë do të faktë është që tu ka një problem sistematik të sistemit, si që ka dhe një problem moral të politikës shqiptare. Kush është problemi? Problemi sistematik është që nga vitit 1996, organizuar atëherë nga Zoti Berisha, president, të cilat i themeluam për mendimin tim atë shkatrimin e zgjedhjeve, si themeli i hoqën ato tullat që filluan, do të thënë, nëse ju kujtohet fillimet e viteve 90, brenda 6 muajsh bëheshin rotacione, bashkit i fitonte njëra palë, pavarësisht se si ishte situata dhe numrat, dhe kishte një vitalitet procesi, kishte një ndeshmëri, kishte një ashtu pas në 96-s, duke kulmuar në vitin 2001, pastaj një goditje tjetër e madhe ishte marrveshja 2008. Kujtojnë që edhe 2001-shin u përsëritën në rreth 30 ca zona, do të thënë, nëse ju kujtohet, atëherë ishte kundërshtar Zoti Berisha të bllokun e zi, e çoi në Bruksel etj. Dhe që atëherë kemi patur vetëm kontestime, që atëherë kemi patur kur janë në pushtet, nuk dëgjojnë fare opozitën, ju kujtohet Edi Rama, vendosi çadra ato aputit OIK, dhe është një njëti avaz. Dhe kjo klasë politike, duke ditur shumë mirë këtë, duke qenë në pushtet, duke ditur që do vini ditë në opozit, dhe anë asiltës, e njëta gjë, asë një nuk ka menduar dhe nuk ka, nuk i ka dhënë drejtim sa gjë, si që ka të çdo vend që i nxjerr zgjedhjet brenda 2-3 ditëve dhe skemi, është ajo Maqedonia, ka konflikte shumë të forta, janë opozita me pozitën, janë në ekstreme gati atje, do të thënë, në kuptimin ashtu, dhe pra kur vjen puna, mbarojnë zgjedhjet, i japin dorën njëri tjetrit, vazhdojnë vend gati të vinë në pushtet. Po, kanë krijuar një lloj tjetër kulture. Stabiliteti. Tani, çfarë ndodh, të kalojmë te Imara? Po. Dhe kush është problemi tjetër moral? Problemi tjetër moral është që këta e kishin shansin, opozita po flasë në këtë ratë, sepse ai që është mbi kalë, ne e dimë. Dhe nuk janë dakord me Zotin Meqë, opozita të pun ka dhe kushdo dhe shoqëria civile dhe unë shikoj dhe njerëz si janë të kësaj opozite të cilët kanë kontestimet e tyre. Mua më mjafton të shikoj kolegun tim gazetar që thot që del aty e pyet dhe kryeministrin dhe thot ti i thot o zotëri në fshatin tim turistik kishe 24 orë uri deri natën që u numëruan votat, tani ma ke hequr ujin. Apo jo, është përdorim elektoral, kaq, dhe shumë gjëra të tjera, dhe këto ekzistojnë. Aq më tepër me Edi Ramën që ne kemi parë Dibrën e tjerë e tjerë, por dhe ish opozitën do dhe këtë lloj opozite. Dhe ne duhet të mos problemi dikush është. Problemi është që 10 ditë, 2 javë para këtyre zgjedhjeve, kjo opozit që vërtet ndryrja administratës e ujësjellësit, e kësaj, e asaj, e policisë, që thoshin, ka zbritur gjithë shtetin e Imar, e kishte mundësi në parlament, dhe u bë ligji zgjedhor. Dhe çfarë bën? Bën vetëm një ndryshim për esapet e kryetarëve, të gjithë, edhe sepse deklaroni në për studio dhe bashkë kemi qenë që ne ishim kundër ti, ulëm kokën edhe ngritëm dorën dhe miratuan një ligj që intereson Sali Berishës dhe Edi Ramës për të mbajtur pushtetet e tyre partiake të cilat nga të cilat pastaj fillojnë dhe burojnë dhe gjithë pushtetet e tjera. Në këtë kuptim,
Ata nuk guxuan dot as të reflektojnë këto për cilat ankohet sot në kasë. Opozita, janë gjërat që ti ka dhen ose beo diri, dhe ti ke votat, ke mundësin, sepse është ligjë blokus, ti si opozit, ti thua jo më zotrit, unë do votoj vetëm diasporën, e kupton? Vetëm pjesën për diasporën, amendamentin për diasporën, këto të tjerat nuk ti japun ty, pos më dhe rekomandimet, kaq për kaq, rekomandimet, palet tretë, dhe shëndëpëmtare, mirës komision, ato koalicionit që kërkove. Po rekomandimet ose bëjo dirit për ndërhyrjen e administratës, për përdorimin e punimeve shtetërore, gjitha këto që sa, po ankohen të asot, për gjitha këto, ti nuk vajte në parlament atje dhe vajte i bashkove votat me Edi Rama dhe tani thua Edi Rama i dut, Edi Rama përdor këtë, përdor atë dhe nuk the një fjalë në atë seancë. Dhe ky është problemi për mendimin tim moral, jo se nuk ndodhin pasaktësira. Në çdo vend të botës ndodhin, në Shqipëri 500 herë më shumë, opozita ka të drejtë ti çoj, ti ankimoj, e kupton? Dhe për mendimin tim mirë bën, por e bën në mënyrë hipokrite. Dhe pikërisht duke u nisur nga kjo që po thotë Poli në këto momente, që u bashkuan votat për ndryshimet në ligjin zgjedhor, a mund të themi që presioni më i madh për ta ankimuar dhe për të kërkuar pavlefshmëri të këtyre zgjedhjeve ka ardhur nga Greqia? Nuk e mendoj. Nuk e mendoj fare, kjo është një protokoll i zakonshëm dhe po të shikosh personat pjesëmarrës në këtë proces i përkasin Partisë Demokratike kryesisht, pra janë kjo linja e Berishës, është një strategji, tani ajo që më tresh vëmendje është gjetjet në kasë. Deri tani ne kemi parë që janë mbi 420 persona të cilët nuk janë lejuar. Rezulton që janë 189. Pra 189 persona nuk janë lejuar për kartë. Dhe i mëtej, flitej për qindrat të tjerë të cilët kanë vajtur të kutia votimit me kartët të regullta, por nuk janë identifikuar. Rezulton që janë vetëm 100. Pra, gjetjet e kasit, sepse tek numrat është gjithë analiza e gjithë të protokolli për të kuptuar nëse jemi në një ankimim i cili ka një bazë që bëhet, apo jemi pikërisht në atë që sa po e diskutuam tani, në atë protokoll që në më kamërzitur gjatë gjithë se kohë, që ne nuk guxojmë të bëjmë zgjedhje, sepse veti njëllosim zgjedhjet për të justifikuar humbjen tonë. Dhe me sa shofë në këtë rast, flitet përfundimisht për maksimumi 300 veta. Për maksimumi 300 veta nuk përbëjmë faktor për të bërë penalitet në këtë institucion që të ndryshoj rezultatet dhe të shpallet pavlefshmëri. Është e ndërgjeshme opozita për këtë punë? Absolutisht e ndërgjeshme, sepse tash nuk flitet për debate politike, po flitet për shifra dhe për numra. Pra, flitet numër, dhe numër të bëjnë ndryshimin, numër të ndryshojnë filozofinë e ankimimit, numër të ndryshojnë skemën, dhe numër të nxjerrin atë konkluzion, nëse jemi për pare një procesi të manipuluar, apo jemi për pare një procesi i cili po bëhet pisë për të justifikuar humbjen dhe për të vazhduar pasaj me të njëtën skemë, si që kemi vazhduar tani që ne nuk humën, po na i vodhen. E kjo është shëmtuar në Shqipëri. Pra, duhet të kuptojmë një gjë. Ne zgjedhjet i bëjmë pisë vetë dhe i bëjmë pikërisht ata persona të cilët u mbasin. Fakti është fakt. Dhe jemi në një zonë elektorale, në një zonë që ka qenë në vëmendje jo vetëm të faktorit të media shqiptare, po të faktorit grek, të mediave greke dhe transparenca dhe pastërtia. Absolutisht në këtë rast nuk ka ç'bëj, sepse shifrat janë kaq shumë larg atij pretendimi sa nuk ndryshojnë absolutisht asgjë. Është ajo që kemi debatuar ne këtu. Bile për të vërtetë duhet të them një gjë. Faktori grek në zgjedhjet e dyta, se në zgjedhjet e para ishte shumë aktiv, po në zgjedhjet e dyta, duke e parë që zgjedhjet po merrin orientim të një votimi etnik, jo të një votimi politik, gati nuk ka ndryrë politikisht. Do po them, faktori grek nuk ndryri në fazën e dytë dhe nuk pati asnjë shenjë të dukshme të ndryrjes së tyre. Pse le të themi, po shprehemi në një gjuhë pak më popullore, edhe Poli, pse e lëshoi Greqia fazën e dytë të zgjedhjeve, pra këto zgjedhjet e dyta? Shkoj, unë e kam thënë, do të thënë, Greqia e përdori Belerin, Beleri u keq përdor, do të thosha unë, edhe nga Greqia për fushatat e saj që kishte në atë periudhë, u përdor dhe nga Edi Rama për të krijuar atë që quhet strategjia e tendosjes, e një tensioni që përdoret shpesh mes vendeve apo mes politikanve,
e cila pastaj do më thënë të sjell një çlirim ose një rikuperim, sepse kemi patur një stagnacion, sidomos me qeverin i Mitsotakis, të marrëdhënieve të Shqipërisë me Greqinë. Dhe kjo u arrit, dhe pse shenjat kush, unë e kam thënë që i marra nga pikpamja politike, jo nga pikpamja e votimit, konkretisht e diferenca ishte e madhe 1500 vota, nga pikpamja politike ishte win-win, do thënë, nga të dy krat dhe ishte në bitavolin, ishte në bitavolin, dhe kjo u dukë për shumë sinjalet që ishin që nga mënyra se si që ndroj Beleri dhe stafit ti, do thënë, që nga përzgjedhja e kandidatit, po. Dhe përzgjedhja, do më thënë, u bë një përzgjedhje tillë, grek për grek, u po zgjedh greku në pushtet, që ka dhe dy gjëra në dorë, ato problemet që i ka realisht i mara, që janë hipoteka, se nuk i ka kryetari bashkisë hipoteka, po i premton kryetari bashkisë me mbështetjen e kryeministrit, që kanë ato problemet e mëdha për të marrë hipotekat e tjera. Tjetra, ne pam për para zgjedhjeve një takim, një fotografi biles të edhur nga mediat greke, po dhe e dira, të në Londër, që ishte takimi Londërës, të Mitsotakisit me Zotin Rama, super të relaksuar. Dhe, kushdo që të shikoj indikatorët, për shumë unë do që atë ditën e zgjedhje, ndërko që këtej, Buqise, Sali Berisha, Flamur Noka, Pona Vjedhin, Pona Grim, Pona Bej, shtypi grek që ka qenë ekstremist në kohën Beleri, edhe shtypi i pavaru grek, ata mund të kenë, kur vjen puna për çështje të kombëtare, do më thënë disa cedime nga pikpamja e pavarësisë, po ata kanë media shumë më ashtu se ne, shumë më profesionale këtu. Ai shtyp, ajo media, bajti një qëndrim gati neutral. Do më thënë, tha 2-3 fjallë e tire tjerë, pas zgjedhjeve gati i heshtë në fare. As do një përfajsus të qeverisë. As do një përfajsus të qeverisë nuk dëgjua me tire tjerë. Pse? Sepse ishte, në thonjë, za ishte shitur i mara në këtë kuptimin politik, sepse janë të fituar me kushdo që të fitonde, por është pjesë e minoritetit, le të themi. Po pikërisht, është më interesant tavua, se ata nuk mund të shkojnë. Dhe njëkohësisht, kjo shërbeu e gjitha dhe për një relaksim dhe nuk e dim se çfarë ka nga mbrapa të Edi Ramës me Mitsotakis. Pra mund të ketë qenë edhe një strategji e Ramës, pikërisht kandidimi i zotit Vangel Tavo, që është përfaqësuesi i çuarja prefekt, që në fillim gjoja jo po sigur nuk pranonte, nuk që në dhjetor është lakuar emri i zotit Tavo. Pikërisht. Dhe kjo ishte domethënë një strategji, kishte një dyasi, kishte një bashk dakordsi në heshtje ose underground që ne nuk e dim. Dhe unë, jo vetëm e kësha nuatu, kisha dhe informacion dhe ashtu doli. Dhe është e vërtet që më shumë vërtet për i marën grupi Sali Berishës, se sa pikërisht ata që e nëzorën, do mështën që përfajsojnë dhe minoritetin grekë. Dhe kjo ndodhi vetëm pak ditë pas zgjedhjeve, pas u la në harres. Ajo që na i rikujtoi zgjedhjet e Imaras është pikërisht vendimi i kasit për numrimin e kutive. Po, pse ndodhi? Kjo ndodhi sepse të kthehemi mbrapa, gati të gjitha, po të kthehemi në zgjedhjet e fundit të 14 maj. Po. Doli Berisha dhe tha, ma vodhëm do bëjmë librin e bende një libër, në fakt është përnda nuk e dikush e ka lexuar, etj. Dhe rezultoi asgjë, ose me shumë probleme, po cilat probleme janë të thash sistematike, janë endemike, janë të sistemit, të cilat këta refuzon vetë. Berisha refuzon t'i korrigjoj, me gjithë atë shumë njës deputetës që kanë parlament. Dhe erdi puna i marës, doli dhe tha, ata tha që më kërkojnë mua, tha që më pyesin mua, pse humbëm në tekstualisht, po e citoj, pse humbëm në i marë, janë mercenarë, janë të shitur të Edi Rama. Do të thënë, mos më kërko ti mua llogari. Dhe gjitha kjo është në funksion të kësaj. Ta ka shumë të drejtë, se Zoti Meçë e trajton si kur është palë, e trajton si teknicien, dhe thotë, dëgjoj, 169 dolën, jo 169, po dhe një, si kur të dalë për demokracin, Zoti Meçë është problem, nuk duhet të dalë. 169 veta që të thënë, ty thua, ja vetëm 169 nuk e përmbysin rezultatin. Nuk me intereson mua përmbysja e rezultatit, dhe jo vetëm si media, po dhe si opinion, sepse mua me intereson që mos ketë më që di me procesin. Si kur dhe një rast, ka si të evidentoj, që është gabim, është për të reflektuar, është problematik. Por, rezultati është tjetër gjë, që është një palanca shpushtetit, ne e dim do më thënë që ka fituar, nuk është se ka humbur PS-ja në i marë.
dhe tavo. Se dhe diferenca ishte madhe gjithë e din, këqë zaja mundësoj live, sa që aty, kjo, dhe një element tjetër i kësaj të akordësisë. Unë e kam dikur procesin nga transmitimi live i KQZ-s, edhe nga gjithë televizionet, dhe arriti një pikë që komisionerët, se këtë ratë kishin dhe komisionerë, vajtën dhe me vullë, komisionerët e Partisë Demokratike, gati ishin aq të relaksuar me komisionerët e Rilindjes, sa që dukeshin zgajtësorai, mbajnë shpejt dhe në pim do një birë. E këmë të dhe të atjes kishte tension, këtu në Tiranë, në mënyrë artificiale për shumë rritet kylloj tensioni në vodën, në grabitën, në bërë, në këshu, që dhe mund të ketë patur element, nuk i mohoj, dhe po i evidentonë. Pra, duke si kur janë reagime thjesht për procedurë, letemi, apo jo? Jo, s'janë për procedurë, janë për të justifikuar hipokrizin që e zura e thelbi më përpara e kësa i loj opozita. Hipokrizin e cila nuk do të fitoj, nuk ka qëllim në vetë vete fitoren, sepse e di që nuk fiton do të, sepse e di që ka problematika, që mos i futemi atyre temave, do me drejtsin, me ndërkombëtarët, me vetë organizimin, me vetë, e morën vullën, ke parë gjithi që kam bërë pas marrë e së vullës. Mua më rezulton që janë më keqë, pra si kur kishte më shumë frymë, dhe do kalojmë pikërisht këtu, me këtë rast përfitojmë që e përmendi Poli për të folur pikërisht për atë çka pritej nga opozita dhe çfarë po ndodh në kampin opozitar, dukej sikur pikërisht vula i vuri në një lloj qetësie. Kishte më shumë frymë, kishte më shumë aksion përpara se vula të kalonte nga ana e zotit Berisha? Me lejo vetëm një ndryrje të vogël, sepse duhet kuptojmë një gjë. Në qovë se 189 personat të cilët janë evidentuar përfundimisht, do që ishin në shkelit ligjit, shqesimi që me ndrejt Grepoli që ndronë, se kur dhe një të ishte, po të ishte në shkelit ligjit. Artikulimi parë që bëronë është nuk jemi në shkelit ligjore, dhe përderi sa nuk jemi në shkelit ligjore, gjdo loj pretendimi është në shkelit ligjit. Pra në shkelit ligji dhe ti ishtë pretendon që të shkelit ligji për interesat e tua. Pra 189 është një vlerë për të justifikuar gjithjem te për që dërgjeshëm që nuk kemi në shkelit ligjin, ngrihen pretendime natyrisht në atë artikulim që unë sinkronizohem absolutisht me Polin. Kjo është e para, e dyta. Përsa i përket pyetjes që bëtë, du të kuptojmë që Korik Gusht nuk ka jetë politike. Pra Koriku Gushti të gjithë për përjashtim i drejtohen plazheve dhe jeta politike dheri tash më shmbajtur poshtë balkonit dhe me këto ankimime që janë procedurale, por nuk ka jetë politike. Në shtator, jeta politike do rigjallërohet, që ka do të thotë grupi i cili tash më po fillon po strukturohet brenda grupimit Basha për të prodhuar një parti ashtu si që duhet ishte realisht, do bëhet aktiv, në shtator i kalon gjykatës, merë titullin dhe fillon aktivitetin politik me titull si institucion. Ajo që nuk për e bën grupi Basha në këtë moment. Grupi Basha thotë jemi grup, por nuk jemi asë gjë. Nuk janë asë faktor politik, nuk janë asë faktor elektoral, nuk janë, unë nuk e kuptoj që farë janë më përfundimisht. Sepse në politik... A mund të themi që janë një fraksion Partisë Demokratike? E, me thirin që do të bëjt tani po. O Ben, se po të drejtojë shumë se të kam i këtë tjetër, kemi mbi 20 vjetë. Je shumë i lezeqëm, jeni shumë të lezeqëm. Pyetja ishte si po reflektohet në atë që ka rreth 20 e cat deputet në grupin e Berishës, në atë opozitën e bashkuar Berisha, Bardhi, Marja e Vullës. Ti tani fillon dhe thua, ka dal një codës thua nga codëza tjetër që ngeli andej, dhe cila do bëjnë nami në shtator dhe sulmon Bashën. Ose tri, pyetjen e ke, te opozita. Jo, jo, edhe këtë da diskutojmë, sepse nuk duhet të harrojmë që deri para pak muajsh, Basha ishte kandidat për kryeministër, deri para se të dilte vendimi. Sot ne shojmë që Basha shpalos një program... Të lutem vetëm një sekundë. Poli, Basha shpalos një program dhe unë duha dhe ta diskutoj madje dhe programin për sigurin ku thot se keni ka ndërmënd krimin e gjandarmërisë dhe reformimin e policisë, por nuk përcakton se me qëfar status i e paraqet këtë program. Pra është kryetar i demokratëve euroatlantik pa
e ditur se kush e zgjodhi, kush e ka votuar si kryetar të demokratëve euroatlantik? Dhe çfarë është ky grupim? Është parti, është lëvizje, është shoqat, është organizat, çfarë është? Ka një keq kuptim shumë të madh. Fiori, ka një keq kuptim dhe shikoj. Ju referohemi aktivitetit. Po, ka një keq kuptim shumë të madh. Te shumë njerëz, te shumica, sepse të gjithë i njohë dhe ju a di kulturën, bëhet tenkas. Dhe të tjerët bëhet nga padia. Parti politike, Fiori, nuk të bën gjykata. E diti që ka parti politike të jashtëligjshme? Ka në Evropë. Që do më thënë e jashtëligjshme, do të thotë që nuk je. Partia politike është një bashkim vullnetar që ka strukturat e saj, që kanë zgjedhur etj. Ne dhe nuk është dimë se çfarë është ky grupim i bashkë. Ky grupim është një grupim që u godit, mirë apo keq, dhe ata e njohën, por thanë na kanë goditur në mënyrë të jashtëligjshme, që u godit në apel dhe ju hoq kjo vula që po themi ne, domethënë në jargon, dhe e ka çuar në gjykatë të lartë. Dhe çfarë ka ndodhur gjykatë të lartë që se japin lajmet? Ka ndodhur që apeli e Zbardhi tentoi të abononte, po doli Basha e Zbardhi dhe ka caktuar relatorin në 30, ta dërgoj një shkresë, në 30 korik është caktuar relatori për të çështje. Tani, është një grup tjetër që kanë të drejtën e tyre, të cilët thonë ne nuk presim më dhe do bëjmë parti. Por partia me dorëzimin e vullës, sepse në qose e heqë dorë ti, qose krijon parti, për njerësh dhe heqë dorë ti e ke lënë vullën te Berisha. Ti e ke lënë vullën përfundimisht, je dorëzuar para kësaj, kur ke mundësi në gjykatë të lartë për ta goditur dhe njerë ose për të dhënë drejtësi si pas teje. Dhe kjo dysfatizm që hajtë bëjmë parti, sepse bërja e një parti e të re, me rekursin, me luftën akoma për legitimitetin e PD-s, që se ka Berisha, se ka bërë një kuvend, është një kuvend, nuk është shqyrtuar asnjëherë Fiori në themel. Dhe gjykata e lartë, vendimi i fundit, kur ka caktuar relatori, ka dhënë numrin e çështjes, thotë, çështja, objekti, akuza, objekti që do shqyrtohet këtë radhë është kuvendi i Berishës në 11 dhjetor. Është themeli, është thelbi i konfliktit. Asnjë gjykatë s'ka kështu. Dhe tani do të ndërpres vetëm një sekond, Poli. Meqë është lajmi i fundit, KAS ka rrëzuar kërkesën e opozitës për shpalljen e pavlefshme të zgjidhjeve në Himar. Ajo që ne diskutuam pak më parë. Vijojmë. Do më thënë, kjo është ashtu dhe Zoti Basha ka thënë, ne do vazhdojmë të betej, që sa po shqyrtova, dhe paralelisht do bëhemi gati, janë me programet gjitha, do bëhemi gati për në zgjedhjet dhe lejohet, mund të bëjt partinë, që ose gjykata e lartë, që po ecën kaq shpejt, që për mendimin tim, kjo çështje do zgjidhet përpara vitit të ri, ai futet prapë si Parti Demokratike, bën atë që grupimin e tjerë dhe merr fund kjo historia e gulës. Nëse gjykata e lartë vendos si takon Berishën, bën parti, bën koalicion dhe futet strukturat i ka, puna e tyre pastaj se sa do ecin përpara sa do përmbyllen. Pak fjalë po pret rekursin siç ishte edhe parashikuar. Jo, nuk po pret, po shkon paralel. A i përshkon, a i shtë aktiv, a i përshkon paralel në djenin time do nëzirë si shdori program që s'ka nëzirë asjeri, do nëzirë dhe kandidatët. A i do nëzirë kandidatët. Po kandidatët, në sigur do t'i nëzirë. Që është tjetër, më do në siglën e përdes. Tani, për momentin, pa dashur të do kundërshtoj, po thjesht dua të sqarohem, dhe duke u sqaruar unë pa diskutim që sqarohen edhe teleshikuesit. Për momentin, Zoti Basha është deputeti Partisë Demokratike, apo jo? Po. Dhe me këtë grupim është afërmend që konsiderohet si një fraksion i Partisë Demokratike. Po jo, ama po pse? Sepse ndryshe ndodhi me deputetin Arbi Agalliun, ndryshe ndodhi me deputetin Ekele Dalibeaj. Po pse e bën këtë? Jo, nuk e bën, thjesht është. Jo, në kuptimin me logjik. Pse e bën këtë krahasim, por nuk e bëj këtë krahasim që gjithë grupi Berishës me këtë logjik ishte fraksioni i atyre 8 deputetëve, 10 deputetëve të bashkë. Ne e kemi përcaktuar, si kemi thënë një parti rithemelimit. Po pra. Apo nuk është kështu? Si e gjykoni? Pra, është sot grupimi i Bashës një fraksion i Berishës? Praktikisht në kuvënd, përsa kohë që grupi i Bashës nuk ka prodhuar grup parlamentar, është anonim. Minimalisht është anonim. Nuk është pjesë asnjë grupi parlamentar, për ndryshe. Jo, është, Zoti Basha është pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike.
edhe njerë, nuk është grupi askujt, për ndryshë është grupi Berishës. Okay. Pra, dy opcione ka. Ose është askushi, o është grupi Berishës. Në politikë, o është askushi dhe i ve emrin Parti Demokratike Euroatlantike, o është përsëri në pritje të ftesës së Berishës. Pse e themi gjë të tillë? Dhe kjo është ajo që ne debatojmë dhe kjo është që ka prodhuar një situatë të dyshimtë mbi misionin e Bashës në këtë grupim i cili tashmë nuk duron më dot të zvaritet si ligavec në pritje të një vendimi të gjykatës. Pse? Një opcion është po presin vendimin e gjykatës dhe pastaj veprojmë. Një opcion tjetër është vepro zotëri dhe kur të vi vendimi gjykatës, përsëri e ke opcionin që ti ta marrësh vulën dhe vendimi që ka marrë gjykata për të shpallur ty parti, përveç se të shtonë më tepër rekordet, asgjë tjetër nuk të sënon. Pra, çfarë të pengon ty sot në këtë moment ta shpallësh vetëm parti dhe të vazhdosh luftën në gjykatë, e cila për hir të vërtetës vërtet ka shpallë relatorin, po shpallë relatorin nuk do të thotë shpallë vendimit, sepse relatori do kërkoj kohën e vetë që mund të jetë, sa do të jetë. E para dhe dyta, ky relator për cilën nga çështjet është? Sepse ke paraqitur dy çështje në gjykatë lartë. Ke paraqitur çështjen për të rrëzuar vendimin e gjykatës apelit, por ke paraqitur edhe një çështje tjetër që është pezullimi i ekzekutimit. Dhe sot, në këtë moment që flasim, Berisha nuk ka pritur që ti të përfundosh rekursin, po ti ka marrë të gjitha pasuritë. Dhe që ti tani që ti marrësh përsëri të gjitha pasuritë, ti marrësh vulën, duhet bësh një proces tjetër gjyqësor dhe e fundit, në qoftë se gjykata e lartë do të marrë vendimin, i fundit vendim që ai do të marrë do të thotë shpjegimin në shkallë të parë, në fuqi është vendimi i Zhukrit. Nuk e rëzon dot. Pra, edhe në këtë kuadër, përsëri në fuqi mbetet vendimi i Zhukrit, çka do të thotë? Berisha vazhdon të pretendojë që të jetë kryetar, sepse gjykata e lartë nuk do të jap drejtën të drejtën në Bashës. Pra, kjo lloj procedure nuk të shpij as gjikundi në planin e procedurës ligjore, por të mban pezull dhe mos është misioni i ti, pra i Bashës, që këtë grupim i cili shqyqyr zotit që doli nga Partia Demokratike, të mos e lerë të fuqizohet, por të lerë ashtu në heshtje e në hije, deri ditën, kur të harrojnë gjërat dhe Basha të shpallet zyrtarisht fraksioni i Sali Berishës. Dhe ky është dyshimi që vini të rast. Do konstruojë të jetë djallëzor. Ktu ka lindur kjo, sepse në gjithë debatet që kemi bërë, që ditët që Basha ka mbajtur vendimin e vetë për Berishën, që atë ditë, në këtë tavolinë, ne kemi debatuar dhe opcioni që kemi ngritur ka qenë, është një lëvizje e Berishës në përmjet Bashës, që të rikthehet Berisha në politikë, se si ishte në politikë, se ishte larguar, dhe të vijë si lideri, duke qenë se ishte i bindur që vendimarrja e Shtetit Bashkuar të Amerikës për shpallën Grata kishte konsekuenca ligjore. Dhe këto konsekuenca ligjore që po du bëhet të dukshme tani, nuk do t'i përballonte dot Berisha duke qenë në atë pozicion që ishte, por që të përballonte politikisht këto konsekuenca, duhet të ishte lider, por që të bëj lider duhet bësh e vendimi Lulzim Bashës, por që të vazhdoj të jetë lider, Lulzim Basha nuk duhet prodhoj fraksion tjetër, sepse nuk duhet këtë opozit tjetër përveç se Berishës. Nuk duhet prodhoj parti tjetër, se fraksion e ka ta shma. Po, pra, si shpondot me grupimin Ali Beja. Po, pra, po, kemë opcion tjetër do thot, jo në ajer, sepse Partia Demokratike Euroatlantike është ajër, nuk është parti, nuk është lëvizje, nuk është asgjë, është vetëm një artikulim demagogjik, retorik, boshe dhe asgjë tutje. Dhe me këtë retorik boshe, nuk mund të mbash struktura të solide të mbledhura. Ti duhesh strukturohesh si një institucion politik. Dhe institucion politik do të thotë, o shpallu grup në pritje të, po shpallu grup në pritje të vendimit të apelit, ose shpallu parti dhe prit përsëri apelin. E këtë gjë, një grupim që ndodhet brenda Bashës nuk e duron dot më, sepse lexojnë gjërat. Dhe lexojnë dhe nuk mund të presin ata që gjithë ajo energji që ata harxhuan, gjithë ajo frymë që ata prodhuan. Ndërkohë grupimi Ali Beja duhet të kaloj pak edhe tek Poli, nuk po humbet kohë, po mbliten firmat për krijimin e partisë. Po. Pra do të kemi shumë shpejt një subjekt të ri politik, me gjas mund të ketë edhe një grup të ri parlamentar në shtator. Do të them vetëm dy gjëra. Njëra e para, mos çuarja për rekurs e betejës 3-vjeçare të PD-s, që do të thotë automatikisht dorëzim pa kushte, kur ke mundësi, kur ke një shkallë
më të lartë për legitimitetin e PD-s, dorëzimi i legitimitetit të PD-s, që do të thotë dhe dorëzim njëkohësisht dhe tradhtim ndaj SBA-s dhe perëndimorëve, do ishte mos dhërja e rekursit. Kjo është pikë, dhe njeriu që përfiton, dhe njeriu që është mërzitur, njerëzit që janë mërzitur më shumë, që nuk e fshejnë pse u bë ky rekurs, janë pikërisht njerëzit e Berishës. Ata që kanë këngulur dhe ngulin këmbë për rekursin, ca me dashje, ca pa dashje, i kanë shërbyer pikërisht kësaj gjëje dhe alibirave të tjera për krime partish edhe për ashtu. Tani, gjithë retorika që bëri zoti Meqe këtu, mua po copy-paste, dhe unë kuptova një gjë dhe dua ta uroj dhe ta përgëzoj zoti Meqe, do në thënë që është bashkuar me grupin Alibej, është e gjithë retorika e tyre, do vonohet, nuk do bëhet, 3 vjetë, Basha këshu, Basha s'ka... Zoti Meqe, jeni bashkuar me grupin Alibejt? Ja, do t'a dëgjosh më vonë. Do më thënë, do t'a dëgjosh më vonë, unë po ja them largë e largë. Por dhe si kur të mos jetë bashkuar fizikisht, e ke vrasysh, është një nga komisarët më të mirë të ati grupi. Dhe ka lëllu logikë të bashkuarit, ka logikë, se të Zoti Meqe është ati Berishis nga më të fortët, më të vjetrit, e tjere tjere, ka është ati Berishis dhe ati Bashist. Nga më të vjetrin, gati e ka personale, dhe njëkosisht, këj grupi që doli, tani qërë doli, është grupi Asas, dhe madhje është anti-Berishis, dhe thot dhe kënë është gënjeu, Basha është tratar, dhe të njëta teori është agenti me i sofistikuar i Berishis, letë dalë Basha ati për ti dhe ta beco Berishis, dhe thot është bashkë me ramën me këta. Êshtë agenti me i sofistikuar nesër, këta parashikojnë, këta parashikojnë i thoshin, nuk do të pranoj rekursin. Pastaj parashikonin, do vonohet shumë dhe po e pranoj. Ja ku eci shpejt... E ka pranuar që në fillim rekursin, e ka artikuluar që në momentet e para Basha rekursin. Po eci shpejt, pra caktoj relatori po të temë, po eci shpejt. Pastaj do vonohet 3 vjetë, pastaj ta parashikojnë që kë lullzim Basha do shkojnë dhe do bëhet fraksion, se nuk shkon do të qitani, nuk shkon dhe direkt pas vullës të bëhet fraksion. Jo, tash nuk konsiderohet fraksion. Nuk do shkoj, jo është fraksion, momentalisht. Fraksion është një që është brenda partisë. Nuk është brenda partisë. Është deputet i partisë demokratike. Po është fakt, ka kryetarët grupi, ka... Po deputet është se s'ka ishur dorë nga partia, e ka në rekursion. Është në grupin parlamentar partisë demokratike. Për në cilën po lufton, po mirë pra. Më falë, dha doreqen zonja Fluturaçka? U largua nga grupi, të njëjtën gjë bëri dhe Enkele Dalibeja, të njëjtën gjë bëri dhe Albi Agauriu. Këtë se ka bërë zoti Lurzi Basha, këtë ka po sqarojmë. Dikojnë sekondë, të japësh dorëçi. Jemi në limitet e kohës, duhet të largohet zoti Meqe. Po. E dini që s'është kryetar Sali Berisha akoma i PD-s? E di, edhe këtë patjetër. Po pse dorëçen ti? Po ti nuk ti ikën nga PD, ti thua ikën nga Sali. A do të thon Basha largohet vetëm nëse zgjidhet Berisha kryetar, tani që është një grup në krye të. Po me fund kjo betejë ka thënë ai është i qartë. E mbyllim. Keni ambicie për të bashkuar me zotin Alibej? Do jetë natyral. Okej, është, po që se është ajo shpresa që do të bëj, dhe unë kam shpresë, do të jetë opozita, natyrisht do të ambështesë dhe do të ambështesë, sepse është më shpresë plotë. Por një gjë... Në të ne paska parashikuar saktë. Jo, e diu, e ka parashikuar se e gazetari vjetër. Në qoftë se sot do të futesh në ambjente demokrate, e di cila është prima? Të gjithë janë të bindur që Berisha nuk rikthehet më. Të gjithë janë të bindur që Basha absolutisht nuk është i besueshëm dhe të gjithë janë në pritje kush do të jetë alternativë me cilën ne duhet të bashkohemi, e cila të mos jetë e përlyer as me Bashën, as me Berishën. Dhe të jeni të sigurt që vetëm kaq mjafton që ky grup i ri, i cili ka rekordet jashtëzakonshme në Partinë Demokratike, është grupi identifikuar me aktivitet të pasur politik Partinë Demokratike, mund të jetë një shpresë. Një gjë garantoj Polin, unë nuk kam për të marrë me politikë. Ndërsa analizat që unë kam bërë dhe do të bëj, do të jenë gjithmonë në atë drejtim nga të cilën unë gjykoj se duhet të ecë opozita, e cila sot është fatkeqësi kombëtare dhe që është një nga shkaqet kryesore që ne sot e kemi Shqipërinë në këtë gjendje. Dhe gjithë lufta ime ka qenë pikërisht për të moderuar dhe të prodhuar një filist të rinë në këtë opozitë si shpresë për atë popull opozitar që nuk është i vogël.
Por që tashmë, qofë në Berishën, qofë në Bashën, janë të zhgënjur dhe kjo përsëri shton dozën e asaj fatkeqësie kombëtare që kemi ne sot në Shqipëri. Unë ju falenderoj shumë për opinionet dhe për informacionet që ndatë me Nepoli. Gjithmonë kënaqësi të kemi bisedë. Poli shtet. Pritur. Faleminderit shumë. Po, diçka të fundit, po. Ti e s'ben që të dekonspirova, po s'ka gjë se nuk janë grup, janë çuna të mirë, e ke parasysh, po vetëm që janë ajër. Po vjen keq që të dekonspirova. Jo, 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 s'ka të shkruaj, gjë ishte e sigurt për këtë punë. E mbyllim. Ti je i sigurt. Harroja të mos bëj. Faleminderit, kalojmë publicitet.